RDC RDC. Provo platformën TV Alfalas me mbi 200 kanale shqip nga të gjitha trojet shqiptare, plus 2000 kanale nga e gjithë bota, gjithashtu TV Alp ju ofron pakon e Digital dhe Tring TV. TV Alp është vetëm me platformë shqiptare që mund ta shkarkoni aplikacionin në Smart TV. Gjithashtu me një abonim shikon në 3 pajisje në të njëjtën kohë Falas. TV Alp me vetëm platformë legale në Amerikë dhe Kanada. Vizito webfaqen tvalp.com apo kontaktoni në numrin 877-448-8252. Përshëndetje dhe mirë se vini me Noli Show. Pra, jemi këtu në New York. Me sinë se sonte ka ardhen kryetari i komunës të Klinës, zotri Zenon Elezaj. Po kam dëshirë me hymrana dhe me shikuesës, qka janë të pregadit, atë jam. Hajde për mua. Mirë mbrëma, përshëndetje, ajni mirë, se jeni. Përshëndetje, si quheni? Pal Nikolaj. Jam pronari i këti venit. Po që ka i të bu sënë të këto? Sënë të këtu e kemë për fatë mire, kemë edhe kryetarin, edhe bashkarisht do të festojmë pavarësinë e Kosovës. Ndëgjo, apo na tregon se ku gjinit kjo restorant edhe qka bëni këtu? Kjo restorant gjinit 128 Main Street, Nyack, New York. E këtu na jemi me specialitetit pizza edhe kuzhinën italiane. Unë e përisho disa ushime shumë të mira, beso që jam umtue, me nëzis po pres me hunger, edhe me qenë se na ka ardhen edhe kryetari komunës Klinës, a ka sen ma mirë burë, shqiptarët e tonë. Gjithmonë e kanë atë bujarien në shpirë dhe kanë për t'i pritur bashkëbendasit e vetë, sidomos kryetartë, njerë që kanë një vlerë të ma dhe vinë të dhe nga vizitojnë, a ka sen ma mirë burë. Po, hajtë edhe ti që të pak me mundë. Faleminderit. Sa pizza ke bosat kata? Pare tash na kemi bojmë pizza pa numër, nuk kemi dëshirë me cek numërin e sakte, po të falenderojnë pjesëmarje me Noli TV, ju jemi shumë të gënaqshëm edhe si pas tash edhe pavarësisë Kosovës, ju uroj gjithë dhe pavarësinë e Kosovës, e gjithë shqiptarëve, e të falenderoj për punën se e banë për komitetin tonë, të uroj sukses, gjithat mirat, faleminderit. Ndë gjatë, të nderuar shqiptarë, këtë që jeni, hajde një previzitane që të më kësë e bukur është që kjo pizzeri këto paska u shem të ndryshëm. Po mdoke që paska dhe pizza me cheese, me djakte, me spanache, me të gjithat i pas një këto. Sour për në nënditjo. Falem derit, na zakonisht e opim në ora 11 dhe në ora 11, këto 12 orë në ditë. Do ta ves këto të ashtim. Pse në shqiptarët e kemi atë zemrën e madhe edhe i presin tonë gjithmonë edhe e pashe këtu ishin orën mund të temë gati se 30 vetë. Të bëni një darkë, të bëni një darkë soleme për këta njerës, kjo vetëm zemrë gjërësia jo të e banë edhe e blatën. Unë zakonisht na jemi lindun me zemrët madhe si shqiptarë, jemi lindun bashkaresht, nuk dim me ku fejas tonë shqiptarët jenë vlazën, të tonë jenë bashkum, edhe për ne është një knajsi se më lidhëm bashkë edhe takohëm, sidomos për festa edhe ma shumë. Unë të falenderoj shumë edhe të falenderoj shumë që gjete pak kosa dhe qoftë me në tregu pak se qka bën ju këto, edhe një gjithë bukur që po e bën e sante është një mikpritje juaja, që ka ardhen edhe kryetari komunët këto edhe du me shkum me këqyrë më e nëse qka po buhët atje. Hajde shkojna. Kryt. Bashkëbisedet sonë me
me kryetarin e nderuar të komunës Klins, i cili hala pa pushu mirë, dje ka ardhë, sot vendosi mu taku me ne, me bashkëvendas me mërgjimtarët njëjtës komune. Unë e konsideraj që këtë takim është ma tepër takim familjar, sikur se kur i zoti shpis takohet me pjesëtarët e familjes vetë, në këtë formë e konsiderojmë edhe këtë takim. Sonte, përpasë kryetarit Elezaj, profesor Dr. Elezaj, e kemë edhe musafir Adem Aliun. Ademi, për momentin ështu, është jurist nga Ferizaj, i cili është nga Kosova, po dur mirë pasasme mi përshëndet këta, i cili kanë ardhë nërgut nga Kosova. Edhe, deshta, kështu në mirë publike, që thamë që sonte jemë musafir të Pal Nikuls, i cili është një veprimtar i dëvërshëm i qështjes komtare, i cili ka dhonë kontributet pa nalëshme, prej si ka ardhë diri mësat, është një biznismen shumë i sukseshëm, edhe ky e ka organizu këtë darkë zbashku me mu, po ky e mbarë darken, dhe me thonë, jemë musafir të Pal Nikuls, edhe vlau ti Pran Nikuls. Pal dhe Pran, falendej shumë për këtë mpiri, për këtë darkë. Gjithashtu, një falendrim producentit të televizionit Noli Show, është një producenti cili në fillim të hapa ti ka pas sukseset gjarë zakonshme, e ka programin e vetë 39 në TV Alp, në pakun televizive 39, i cila shifet në gjitha onë të botës. Dhe me gjitha te, është një ndërtë partë që ja ka rritë që televizionin e vetë të aplasojnë në televizion të shtetit të Kenerikes, është Kenerikes. Një orë program e ka një gjush sipe që e shofin njërë kablovike dhe tjërë. Falënderit Noli që ke arë sonte dhe që po e përjetëson këtë takim të sonte edhe në përmes mjetëve të informimit. Zoti kryetar, në mërgjimtarët, ndoshta nuk vim non-stop në Kosovë, po prej koshit e përcjellim aktivitetin. Une me ju personalisht dyherë kam pikë kafe, ka një gjysë ore. Asgjë më tepër, po une ju kam përcjell dhe përcjellja e juj dhe e veprimtarisë juj për mu ka qenë mahnitëse. Ju me punën e juj, tash një mandat e gjysë, se edhe votimet tregojnë se ku është përsurin fjalë, keni bo ndryshime shumë të mëdha. Klina shëndrit nga ju, nga puna ju që keni bo prej vitit 2018 edhe diri sot. Une, kërë takum të restoranora, ta shkrytara, keni ko mu takum e ti ka një kafe së bashku, tha po. Mirë kërëtar, kur me më ardhë, tha, kur zgjohesht ti në qesë? Tham kërëtara në zgjohesht në kur zgjohesht në ju, kur t'keni nevoj, kur vini ju. Tha, nëse nuk pritën, mu zgju herë, tha, unë e nora 8, jam zëtë ditë në zgjure. Thash, edhe unë nuk kam marrë për Amerike me flenjë këtu. Se me dash me flenjë njeri flenjë në Amerike, s'ka nevoj për marrë në Kosovë. Edhe nora 8 me nxesit, u takova në zgjure. Kryetar, kjo për mu kishtë rëndësi shumë të madhe. Pra sy se kryetar të tonë nuk vinë nora 8 në zgjure. Ata vinë 9, 10, 11, 2, 3, e tjera. Ishte hera parë që kisha ndëgju një koreksi t'il në mëngjes. Po kjo mu nuk pelidhi vetëm me vetë vetën, po pelidhi me shembullin tim personal. Penzëm, kjo të regon atë vendosmërinë e juj, atë principialitetin e juj që e kini ndaj institucionit, ndaj vendit që kini ardhë me punu, me i dhonë ndihmë komunës, në njërë konkrete. Ju, ndërruar e kryetar, jeni profesor universitar, doktor i shkencave. E analizojsh anë vetën time, cila është arsyeja ky njeri me ardhë më bërë kryetari komunës. Rogën matë modhe keni pas kryetari kër keni punu atje, se sa kër keni ardhë këtu me punu. Të lashet matë vogla kryetari keni pas kër keni qenë në universitet, se sa këtu. Dhe me thonë, vetëm shtim i derteve, i punës, i aktiviteteve, një pasnishme. Une në komune e pova një ndryshim shumë të madhë, jo vetëm komune, po edhe në Glinë, përgjësi. A i ndryshim shumë i madhë, shifet në hyrit komunës, shifet pasërtia, shifet rendi, shifet disiplina, shifet njerëz që se cili duhet edhe e krynë punën e vetë. Besërni që ta kanë drejtë. Unë e kam shku dhe për para në komune, edhe në sistemin e kaluma, ku kuptojnë, i kam pa dyrët e hapë, i kam pa lojnët e ndryshme, i kam pa jo seriositetin e ndryshme që nuk përdu me përmenë sante, mirë po, kini vu regull dhe diçka që ka për para nuk ka qenë komune. Ata
jo që e shof une, po ma mërmenja dhe mërgjimtarë tjerë, po jo vetë mërgjimtarë, po e shofin edhe bashkompasit tjerë, për atë arsye kryetar ju kanë zgjedhur dhe mandatin e dytë, se mandati i parë është provë mjaftueshme, që ndoshta s'mund t'ju hekin nga pozicioni, po i dyti, po është baraspesh e punës dhe vepës suaj. Une jam mundu kështu në pika shkurta, po me gjithatë nuk do t'ju lodhi, me hynë website, edhe në website, dhe më thënë, në faqen, dhe më thënë, të internetit, me pa aktivitetin juaj të komunës pak më në detale. Edhe pse prom e kam kuptu që jeni të ardhë, shumë shpejt ka e punë edhe për mu, po me gjithatë mund t'ju them se kam hasë njerëz të ndryshme botë, po edhe në botën shqiptare. Ata njerëz janë natyra të ndryshme, po kam hasë njerëz që penzom këtë jetën e vetë nuk e shënën me asë gjonë që ka vlerë. Dhe më thonë, jetën hanë flenë edhe shkojnë jetën. Po kam hasë edhe njerëz, po bukur të pak, që çdo ditë jetës vetë e shënojnë me punë, me vepra. Kryetar, ju jeni njëni prej atyre. Me lexu historikun e punës 4 vjeçare të juaj, me mjetë pa menë. S'me me besu, me vepra dhe me fakte. Që unë përja visë disa për tyre, ndoshta nuk i kam zirë mirë, po zakonisht dimin zirë. 300 km për mandatin e juj, rrugë e asfaltume. Në gjitha nivellet, pjesa ma modhe edhe në përshatra. Kryetar, shumë të falendrona personalisht, dhe nëmen këtu në mizve që janë këtu, që e keni shlyja dalimin mes qytetit, sa da vogel tjetë Knina dhe fshati, po na keni barazu. 300 km. 200 km kanalizim me 90% të organizume në përfshatra. Në përfshatra, njërë të barabalt, në këtë trejtojnë e komunës Klinës. Kini ndërtu parqe, 5 parqe kini ndërtu për ju dhëshkë, ju kur kini arë kretarë. Kini ndërtu parqe të, dhe më thonë, vlerave historike, të trendve për lirinë e Kosovës, dhe më thonë, parqe nacionale, cilat nuk kanë egzistu më parë. Ja keni ndru formën e ljumit i cili kalen për para, aj ka qenë e ndërtume, ajo baza, mirë po ka qenë, as ka pas park, tasaj natyre që mund është me shetit në knasi. Pastaj, ne e përcjene për këtumit dhe fesat e fund vitit, kshnelat vitin e ri. Kryetar, kur e shesha, i kishin qizu dikosht me një, dhe me thonë, nga një lartë me një, dhe me thonë. Me drenë. Kisha, a është e mundun, si është kina e ime kjo, a është e mundun. Kryetar, ato janë risi për ne, pastaj rrugët në përklin, pastaj trotuarët në përklin me ngjyrë të posaçme. Pastaj një gjë tjetër që po duhem nda me ju kështu vllaznisht dhe familjarisht, elektrifikimin, jo vetëm elektrifikimin e qytetit Klinës, se në qytet gjithmonë në fshatarët kur kem shku, kem pa drita. Po as onër nuk e kam pa, që afër shtëpis time, fshatin Shëngjin, Jagodë, benzon, ishtë Jagoda, që janë dy drita që ma bojnë dritë këjtë asfaltin për skejtë shpisë time, edhe të lavë tim vazhdanë, edhe gjysin aborit tim. Sa herë visha me vetur, mu da ke me nalë kjerë në terë, e me shku me që jelë dyrët, apo kuptan, e me hinë për terë, që me konë në loj hajnë, apo kuptan, në për terë shkojnë hajnë, zakonisht, po, edhe tash me dritë. Tash kur e shesha, tregoj vllau, thash, a mundesh me më çupit do fotografi, se s'po më besu. Drejtë më thon kryetar, kam dashur më shkruaj një letër, po thash, hajt, nuk po ju shqetësoj. Si ju zakonisht merrni letra gjona që njerëz e ankohen, se na mendoj më po Zvicër për brenda 24 orë, si po Zvicër. Po këto për mua janë ndryshime kolosale. Këto ndryshime që kanë lidhje me ju edhe gjithat kanë bënë personalisht me ju. Për grantet ju i dini më mirë apo kupton? Komunja Klinës, sa i përket, dhe më thonë, harua me thonë, ujësiesi 95%. I kini shpërnda gypat edhe për ujrat e zeza, edhe për ujësiesi në përkejt fshatat, edhe një godë fshatin tim, s'ku isha me besu, për ku që s'janë 5-6 shpi, që shbihet prej Klinë për 5-6 shpi? Ju kërëtore kini bo ata, e jam shumë në njësa për kuptenë. Pra asuj se, në mërgjimtarë që jemi jashtë ndërshëta, kemë të bore, mi bo dhe dëgjona veta për kuptenë, po ne në knoqet zemra kur i banë komunja. Jo që s'kem pare, po shofim që kanë kujdes më të shtuar për ne. Pastaj, shumë organizatat ndërkombëtare ja u kanë dhënë vendin e parë. Ju, zotë kryetar, jeni një ndër 3-4 kryetarët më të suksesshëm në historinë e pasluftës në Kosovë. Dhe këtë arsye kryetar ju kanë ftu që ditën e nesërme të shkoni në qytetin e New Yorkut në Albani, në senatin e shtetit e New Yorkut, dhe t'jeni i praneshëm ditën 16 ditorin e pambarësisë Kosovës. Do me thonë,
Unë nuk po një tash me shifra sa 850.000, sa keni marrë një grante, sa tjetrin e sa tjetrin, po keni marrë grante njërë të pandalën. Une, desha të tham një fjallë, në përfundim. Është një legendë vjetër, popullore që thuhet dy njerëz janë ullë me bisedu së bashku. Njeni ka qenë mergintar i cili ka jetu jashtë e ka qua dhe, dhe tjetëri cili ka qenë vendas e nuk e ka qua dhe në asjera. Edhe shtrojnë një pytje vlaznore, cili e dëna dhe unë ma shumë? A aj që ka shku jashtë e ka qua dhe unë, apo kjo që ka mjetë mrena? Kjo që ka mjetë mrena, thotë, më falë po une, jam si kërguri që e në zënë një vendë dhe nuk livizë, s'ka ujas, fortunë që mundet me lëshu, une kam jetë në vendë temin, dhe më thënë, une dua dhe ma shumë. Kjo mërgjënitari thëtë, une, edhe pse kam shku jashtë, thëtë, një jetë, me zemër dhe me shpirt, jam në atë dhejtë. Shka është të vërtet e madhe, kam gjithë në vetën tim. Thëtë, dhe e kam lënë amanet, një ditë kur zdes, thëtë, du, që trupin tem të madjegin, dhe pluhurin tem të gjujnë, thëtë, nair, bideti. Ajri, thëtë, e merë edhe e këthen prapë në drejtë. Dhe me thonë, përfundim i kësaj bashkëbisede, vlaznore, është që adheun e dojmë njërë të njëjtë. Edhe kur një lidhje nuk e ka largësia njëni me tjetrin, bile ka herë befasohem do tema absurde që mes pa mendë. Qysh është e mundun na me mendu që e mërgjimtarë që dim ma shumë penzonë që sa ata që janë atje. Ose ata me mendu që na nuk dim fare. Për për cilijat Matoshin, apo këtën, me kam posë kolegi në gazetarinë, në tonë, s'ku isha me morë me në që shtëtë njerëz me fakultet në mërgatë, në gjishë dorës mund është minje. Ku e ka mora ja të shqipër? Po të ku mora helë për leshë i kipë të katë e generatë, ashtë i kanë kujë fakultete këtu. Kryetarë, kjo është absurde. Mirë po, nuk kem nevojë në përmëhyjë në ato tema. Temat kryesore, njerëzve, serios, që bojnë punë serioze, janë. Që na s'kem hek dorë për jatë dhevët, edhe nuk do të hekim asnjëherë. Që na ju konsiderojmë sigur unë me vëllat emin. Ku ka drejt trenin apo? Po, po edhe trenin, po. Ku ka drejt vëllai jam që kam profesor të filozofisë, më thon se ti ke shkuar në Amerikë, ti din tashmë pak mas 30 vjetëve. Qysh më ditun më pak 3 agode me ardhmë në Amerikë 30 vjet me tu në New York, edhe po disha më pak. S'është e vërtet. Ose unë më thon për 30 vjet ti ke mbet në nivel ku ke qenë. Kretora s'ke sendron. Kem hes një të barabar. Sot telefonat, elektronika, gjuha angleze, është që asë i zhvillu me në Kosovë, si jem nivel me botën, parë mëtanë. Kështu që, kryetar, une, në personalitetin e juj, misësht, pja thëmë para gjithve, e shaf një njeri i cili rezatan vlera, i cili ka pru ndryshime pozitive në komune, i cili ka pru vetë besim të njerës të cilët e vlerësojnë njërë drejtë qasjen e një kryetarit komunës, i cili i ka rahatu pak adi njerëz të atë, edhe atje ka parti politike që qohen pesh, e të prishin dhe kuvendin dhe zëzion, për kërten. Kryetarë i keni rahatu, janë të rahatu më ta. Pastaj ekipin që të një keni përzjedh, penzom Binak Syla, penzom e keni atë Lorenz Molekun, i keni këtë Silmone që se si e patemi në kërë, në kryetarja, Marqën, se cilin befasat në sa pozitiv janë me një hurinë të tëne, me dijen të tëne, për kërten. Thjeshtë, krenohemi me punën e juj. Je i mirë se ardhën, edhe i respektuam tash e për herë. Tash nëse do një diçka këtë dërë, më shumë punës. Ja, ja, të lutëm, s'ka levoj vërtim. Lëz, falemdej shumë. Falemdej shumë që ke vo bashkë me gjithë tabu rasante, që s'po hy me i përmen me emë, nëse hy me dalashit me emë. Edhe kënaqësi që të falë. Faleminderit shumë vëllai që na keni mundsuar me kon bash sonte. Unë me kënaqësi të madhe po edhe me plot emocione, domethënë sonte e prita takimin në taku me ju, ndoshta e kam bërë një gabim sepse ftesën e kam për nesër dhe nuk e kam përcjellë mirë, ata na kishin paftuar dorë kënë sonte në shku. Një kuçieri edhe i thash, unë e thash e kom zhjetë rrugën me njerës duke u taku sante me ata, e shola nesër, thash ati vi. Dikon, jo thash, s'muj me taj ujtë atë venin, thash, s'ka rëndësivi, qa më mbleni më konë, dikon, në komë, thash, për i komë. Jam për herë të parë në Ameri, edhe dëshira ma dhe shumë shpejt vendosa me o. Sepse, të me ndu,
ka fol që ti unë me nëjsha, të isha a di me i thonë, sa mirë po i thu ti atë punë që i kemi po. I ka shkëvu. A di po mirë kujtaj shumë mirë. Edhe të menu që jo hajtë të krymë që të punë, jo kemi këtë kuvend, kemi këtë pavarësi, po vendosa ma, se me 17 duke kanë atje dhe të bëjmë kusë. Për një gjarje që edhe këtu jam për atë gjarje, po knasia është të madhe me e pare gjithë. Gjarë në agjës tim, që se kom taku 35. Edhe kemi kajtë pra më bashkë, jemi emocionu, këtë ma shumë se une, se une isha gëzu që po vinë Amerikë ma shumë, e këtë ishë gëzu që po më shamu. Edhe, me thonë të drejten, edhe kur menesha gjithmonë atje në Kosovë, ke menu sa shumë është bo për Kosovë në Amerikë. Edhe unë juve, se cilin për juve, pa ditë se me këndë të takohet, ju menoj që jeni ata njerës që vërtet keni bo shumë për Kosovë. Kosova mës me konë diaspora, po kryesisht Amerika, po dhe gjitha pjesë dhe gjitha visë, ka janë, nuk ishka në aja që është sërë. Unë edhe disa për juve kemi përjetu me kona ty. Po na nuk kemi kona ngusht se semi kona në pushtet. Flasë kohën e ishë kështë avi sërbisë. Sepse pare kemi pas me hongër buks, kemi pas gajle, a morim rruga, nuk morim rruga. Edhe falë juve na është mundësu me bëna të rezistinës të marë. Mos flasë sa ndihma dhe tjetër, për mos me hynë detaje i është dhëmë Kosovës kryesisht për Amerikë. Edhe për mu ishë emocion që kur takona me gjithë ju, edhe Recepi që në telefon ka thonë që e kom bëhë këtanë, kom bëhë këtanë. Po ku është Bacahel, e ku e një gjithë tjertë e Luzi që vërtit keni dhënë shumë. Kjo isha e pjesa e parë në shta e imja që më përcjelen emocionet se po vinë Amerikë edhe për ta ka ju për Amerikën, sepse tash kjo teknologjia informative në ka mundësu shumë me po gjithë shka, me përcjel gjithë shka, po gjithmonë kur je fizikisht atër është bishka tjetër. Edhe tash po shkojtë të shiju Amerikën, këtë rrallin bashkë me këta Petritin, e kam Petrit Berishën që është ndo, Recepin i gjithë bashkë, të e paka të i palua të një uri që i këmë pas me realitet të i këtë i. Sepse unë edhe majmësim në universitet, edhe sigurisht që kër ju spikoj studenta me përdur YouTube-ën, sepse në Kosovë jo gjithë shka kemi laboratorit. Edhe në YouTube-ën nuk mund është me pa gjithë shka. Kër i dërgoj studenta të laboratorit real, me po di shka se jëmë gjëllëm me profesion, analizet e tukës, atër më thujnë, oda profesor, pas kemë pa morë vesh. Edhe unë e gjitha ato imaginata, të mund tash pojsho që qka është Amerika. Nënën tjetër, në gjithë iluzi shumë, për du me thonë që vërtet edhe Kosova i do njerës në kona të. Sfida ma e modhe për momentin, është ikja krive, që tash dhe duhej me uvo pak me program familjar, që me lënë ka pak, sikur Hilje Leka që kanë lënë Elvisi, një djallë të mrekullushëm, që unë e kam komuna të të rëndë, edhe ato video incizime me dronë, a i ka bo, e mirë, a i përnaj promovan punë. Arkitekt, shumë. Realisht, është mirë që gjithë familje me thonë, ti kime nejtë atje, kime ta bërë rogën, re atje. Edhe une po thonë që jënë të e bo diaspora. Unë di që ka familje që i ka 3 djemë jashtë, një djallë mrena, po e prindit ja dërgujnë ka 200-300 euro, për shdo mujtë, edhe që hajë mos me unikes, që menej që kjo është ka shumë rëndësishme. Kjo nuk shkën gjithmonë kjo që përim na emocionalja, nuk hecim në është shumë gjatë, sepse na duhet me u zhvillu ma shumë, edhe tri tonë me e pa vetën që vërtit mujnë me nejnë Kosovë, vërtit me pas zhvillim edhe të fabrikave, dhënë industrisë e gjona tjera, po këtu pëjecim pak ka dalë.
Unë isha një natë musafir në një odë, edhe qëllaj dikush i pacolli, vlau i pacolli, në si nga bëjnë. Edhe tha nuk po vinë me investu të jashme. Nuk vinë të jashme, sepse në hende jemi në luftë, në sërë. Dialogu është luftë, luftë e ashme. Dhe dhënë, gjithë kryeministë të posfidohet, sepse vërtet ata investojnë shumë. Edhe na duhet me investu në kontë të bashku, me mështetë qdo prisht shtetit që kemi, që me te kalu këtë pjesën e dialogut, edhe momenti që do të mbyllë dialogu me sërbi, do të kemi një pajtim qërë do qoftë, menoj që edhe investitorët kanë mëna orë shumë. Nështëta nuk e shë probleme në orë në investitorën Kosovë, sepse diaspora jonë ka po shumë pasuri, po prapë se prapë ka nevoj që na me u stabilizu, po shpresoj që jemi në rrugë të stabilizimit, ashtu qysh jemi, sepse jo gjithçka mund të më uvon qysh na kemi dëshirë. Kemi dhonë shumë gjenerata, kemi dhonë, po thoj një fjallë, i kanë thonë Brahim Ukës dhe Vërdoli, po shëja, lëzë, së vërësi, e tim të këtë. Po, absolut, po. I kanë thonë, për familje kanë pyjtë, kanë thonë, ti ka me shku mashtit, po mali ka me shkëtu. Ti ka me shku mali edhe mashtu. Edhe ne mali për nashkën, po fund-fundit kemi dhanë shumë, kemi dhanë shumë gjatë për Kosovën, edhe nuk kërkoj që diaspora me u këthy, sepse na desim me njerë. Ditë sa parja po vjenë Kosovë për diaspora, dhe më tonë. Dhe që kaj për cilë, atë tonë ka qëndrore Kosovës për cilë, i ka të tona, i tonë ku reali, i ka qëtë shënim sa parë për vjenë atje. Edhe qdo njëni për neve, më shtetin për ju. Ka fillu dërtimi klinë, tash për du me folë pak, për shumë trendet e fundit janë që po prishën shpi, po bojnë bloqët në dhaje. Edhe ato bojnë falë diasporës, sepse na që jemi aty në Kosovë, probleme kemi blinë shpi. Po qdo njëni që ka djemë, i ka nda 3 djemë, 4, i ka në pjestu, qdo njëni për ty një problem banet. Edhe ajo është investim. Ja mundësën që ndërtimi të pasurohet, të rritet, edhe që është ka ndohë një diçka e tijë. Pjesën e tretë kësha mujtë me thamë, zdja mujtë mja afru luzit se më ka promovu mje, falemdej shumë dhe. Po me thamë të drejten, është ashtu. Për mu është emocion që po mëj më angazhu për klinën me bo qëka të mëj, se nuk mëj gjithë shka me bo mëj. Po, këjtë ambasador që më takojnë, ma bojnë atë pytje, është të shumë e vërtet. Pse kjo është e lëgjën një cilë, kom për mua edhe në universitet, po kështë në Tana, Prishtinës, Mitrovicës, Pejës, Prizren, Tana kom dhe mësim në shtetin privatas, ja? Edhe në shumë projekte që kanë pasë bëngë bëtënore, por që në klimë bënijëm shumë rahat, edhe si përë si komunës, sepse përmëndona me bënë ato që mujë me bënë. Investime ka, mujë me thonë që këtë vetë nuk ka rrugica në klimë shatra pa ndërtu. Asë një rrugë. Qka shtrojmë në ta shrugë? Shtrojmë i dy vlazën i kanë marru dhe dy shpija e ushtemi dhe 80 metra rruga i sinë asakë. Ashton. Këtë vlazët e klinës mund e përkore edhe nëjëra që është një shpi 400 metra që në ka metë për këtë vetë edhe vitin apëshën. Që pësaj përfundojnë asfaltimin të klinën e klinës, kemi fillu atë fazën e regenerimit ose të rindërtimit rrugve, duke i gry edhe duke shtu shtresa treja, sot bësha i gara në Petrinë, dhe është Petrinë pas ka grupa dhe New York, në Manhattan, pa va grupa shumë. Ta është në Petrinë nuk e kja asë një grupë. Në Petrinë nuk ka asë një grupë, se me njerë e sanojnë. Mundohë një apo e sanojnë, mërëna një mujt, dy. Dhe në s'ka, edhe në fshatra s'ka grupë. Se lemon në qytetë. Ashtë e vërtit që komplet teritori ku në Skvinës është i përfshim me kanalizim. Ujt është sfit edhe pak, sepse e keni ujt e ndohë, kemi nevoj, po investimet në drejtim të ura të zeza janë investimet pak matë më dhaja që nuk i mundin bërë të komunë. Duhet pak ndihmë shtetje
niveli qëndror, po edhe në komisionet. Kemi apliku, kemi apliku projekte edhe në bankë evropiane, gjitha po shpresoj që mbrana 4-5 vite edhe këtë problem do të zgjidhet. Po këtë vit kemi fillu një investim fund vitit kaluar për me bo ujtë pijes qytetë, se nuk ka. Tash, pra Amerikë është që di kjo, me që se dhe pisë vishin, shumica, i pyta, edhe mirë për dhe takemi ujtë e pijes, se për nëpëm një fabrikë tre si aneks. Edhe ndryqimi, ato që e tha Luzi, jemi duke ma mërmenja kë fundin e vitit tashëm, po thuj se pijes ma të mbatë, gjitha fshatët do të mbulohen me ndryqim. Ndoshta jo në çdo lagje, jo në çdo shtëpi, por lagjet kryesore të fshatrave, ashtu siç i zgjidhin edhe banorët vetë, më thonë që si do duken. Po unë i kom dërgu të shtëpia jame, edhe një 2-3 ditë më ka shku një dritë nuk po bëj ke pa to po mësoj, që është. Po çaj. Kursohet atëra. Edhe çat ti pse mësoj si peshof që është mirë mi u dërgu tonëve dritat. Kone nështëta ma shumë nuk po du me ju lo, po jam sante bashkë, nuk nash të bolla bashkë, dhe duhet të takoj gjithë juve, edhe falim dhe shumë dhe njerë. Kam derdhin dhe knatësine madhe sot që t'jam pranë jush, zotri kryetar, profesor Zenon Elezej. Në Amerikë e thujmë në një fjallë, wow dhe oh my god. Nëse tu pse, është puna se sot u privilegjova shumë me këtë pritjen e juaj bujare që e lat një vend shumë të rëndësishëm dhe erdhët ju kushtuat të më thëmë bashkëdhëtarve tonë edhe kushive to, më është që përshkurt. Si po ndihesh sot? Mirë shumë, sigurisht që edhe vetardja në Amerikë, ko pajtaku bashkëtetartë, në përgjësi, Kosovës dhe Shqipërisë, ku dhe që janë, por në veçantia të atë komunës klinës, për mua është përparësi, privilegje dhe gjithë gjithë tjetër, më rëndësi. Unë u përgatita për me full diçka edhe ma shumë për tyre. Gjurmova edhe Holumtova, thashtë të flasë diçka, po të tëra fjaltë, u avne ka pakun zëtëri Lusë Thaci. Dhe me të vërtet po ndihem shumë i privilegjum se ju që dy mandate jeni ka punon një atje në Kosovë, në Klin, jashtë mase. Dhe sot u vlerësua nga bashkëvendasit tut ta dhen atë fjallin më të bukur që ke punu për vendin tënë për thuj se 70 vjetë, sa është një mandat? 77. Si unë djeve sotë? Është knasi, veçanërisht në këtë vend që jemi në Amerikë, kur i ndëgjën që bashkëdhëtarët përcjellin zhvillimet që ndodhin në vendin tonë, në vendin e tyre në këtë rast. Dhe kjo më impresionon, sigurisht sepse normal që na bëjmë punën me pasion për me shërby të gjithë shtetarët, po kur kjo punë për cilët dhe vlerësohet edhe nga njerës që jetojnë që të na thojmë për te Atlantikut, atëherë kjo e bënë edhe shumë e transishme, sigurisht dhe ne na motivonë edhe na obligonë që me punu edhe ma shumë në interes shtetarët. Si e keni marrë në letërthirin nga Senati i New Yorkut dhe të kanë ftuar këtu të jesh një, do me thane, musafer, të jesh për pamarsin e Kosovës për 16 vjetorin. Qëfar kënaqësi është ajo? Është ajo, do me thane, kontributi të puna jote, vlerësimi i njerëzve, edhe vlerësimi i Amerikanëve këtu që të kanë ftuar, si e kënë dje vetën? Jashtëzakonisht mirë, sepse jemi ftu që për herë të parë dhe të shteti Amerikan, Senati i kapitalit të New Yorkut po organizon mikpritje për rastin e pavarësisë Kosovës, për vjetorin e pavarësisë. Janë përzgjedhur shumë figura të tjera dhe ndërta jam edhe une që për mua është privilegj, kënaqësi
me konë me festu këtë fest, sepse do të festojmë në Kosovë, do të kthehem me datën 17, do të jem në organizimet që i bëjmë në kuadrë të komunës Klinjës me një mbledhje solemne të kuvendit komunal, por kjo e New Yorkut për mua është e knasisë veçantë, ndjej obligim edhe sigurisht ka shumë figura tjera, ka edhe disa kryetarë tjera të komunave të Kosovës që janë këtu dhe bashkë me ta do të ta festojmë. Ju sonte keni pasën me qenë me një darkë shumë soleme, dhe ju e keni bo, si quhet në gjuhën angleze, cancel. Edhe, me të vërtet, unë ndjeva shumë mirë kur tha se unë jam i ftuar nga vendaset e mi, edhe nuk do t'jep sot në praninë juaj atje, po unë do t'jep me, do me thonë, me fqinët e mi, me komshit e mi, me vendaset e mi, edhe kjo diçka, më lanë një përshtypje shumë të madhe dhe thashë, wow, me të vërtet, se në gjithmonë në shqiptarët, kur e kemi një emër pak të lartë edhe kur në vleson dikur shtumë që hej, në katirë, dikur të të më shku atje, por ju e ndruat mendimin, erdhët këto. A, kjo ka qenë falër organizimit që kanë bëha edhe kushëret e mi, që janë këtë prezent po edhe Luzi, edhe sigurisht që edhe mjetë marak që nuk jam në dark, sepse por unë e kam ftes ekskluzivë vetëm për ditën e nesërme, dhe kjo informat më ka arë ma vonë, se sigurisht në vjeke që nuk jam sonët edhe aty, por janë edhe kryetarë tjirë, normal që nështë tam ma pak kom lënë kesë atje këtu kësha lënë ma shumë, sepse dëshira ishte mjë taku i të gjithë ta miqë që i takua sonëtë, edhe këm pas për obligim me konë sonëtë. Si vlerëson e mërgjimtarët jo këto? Unë e thamë që pa pjesën e mërgatës Kosova nuk dhëtë tishtë kjo që është, sepse shumë vite rezistencë pasqore, shumë vite luftë, Kosova po mos ta kishin mërgatën në mështetje, në të gjitha aspektet do tishtë shumë më vështirë rukëtimi Kosovës. Do të doja pak përsi shkort, si po hecë Klina sot atje, dhe si po vjojnë punët e juaj atje. Me qenë se i treguat pak më heret, edhe dhe shta vetëm pak për fund të nga tregosh. Sigurisht ne kemi obligim që bugjetin që është simbolik, nuk është atë shumë i madhë sa ne kemi nevoj shumë atë dha, po atë bugjet me implementu gjatë një viti bugjetor sukseshëm, një interes të qytetarëve, dhe një gjatë tjilë po mundohemi që me përkushtim dhe angazhim të përditshëm ta jetësojmë sa më mirë në interes qytetarëve. Unë do të kisha falënderuar shumë restorantin Trantella, këtu në afërsi të New Yorkut, ku jemi këtu, edhe duhet ju them faleminderit shumë për këtë darkë të bukur që na i shtruan, edhe më herë si që thash, unë e zotri kryetar, si thash, të lutem, hajde pak më shpesh, se po më duket po na sjellti aq knaqësi edhe aq bekati në këtë sofrat tona. Më na prishësh në si sonte shpesh vi. Besoj që do të vini shpesh. Unë pra nuk do t'ju marrë kohë atë shumë, por unë duhet të them faleminderit që ishe me Noli TV këtu në Shtetet Bashkuara të Amerikës, meqense transmetohet në kanalin 39 në TV Alb, ku mund të shikojnë edhe në Kanada, edhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Unë vetëm duhet ju dëshiroj një sukses të më të tjeshëm, edhe të qëndroni me këtë pasion dhe me këtë vullnet që e keni, edhe me të vërtit që edhe unë impresionova prej bashkëdhëtarëve tonë që me të vërtit atë vlerësimin, si që tash u përgatita për me full pak ma shumë me tyje, por këta që të nga pakun, edhe kështo që unë veshtoroj gjithat mirat. Faleminderit për i televizionit juj që ma atë mundësi edhe unë të shprejhim në këtë mbrëmë, faleminderit shumë. Pra, mishë të ndëruar, ju përshëndes shumë edhe ishim me kryetarin e komunës, Zenon Elezaj, profesor, doktor, më falinderit që. Falinderit. Keve i lumëtër që i ndëgjove këto fjallë që sëtë i tha zëtëri Luthës Thaçi për djallin e Hoxhasta. Punën e tina, sakrificën e tina, angazhimet e tina për komunën e Klinës edhe sa unë djeve i lumëtër. Unë kërë kam marrë në Amerikë 92 në maj,
Me tre majnë në Amerikën e kam shkel. Për hetë parë. Se jam këty më kur. Se jam konë në Gjermëni, në Zvicër, në Austri, për parë se marë në Amerikë. Në shtrinë e ish Jugoslavi se kam kryu atjen. Po jem një shumë i knoqën, jem një shumë i lumëtën, se të paktën Baci Zenon ka bo dishka. Për komunën tonë, për popullin tonë, edhe për diaspor se ka ardhë, në kanë ngë zemën. Ke prit me pa durem, kushërinin tonë që tjetë sot prezenc të i tonën, prezenc të gjithë, do me thonë në bashkë vendasët të juvë këto që janë. Mas për mu për më vjena është të kam emocione, për më nejt me njerës të më dhajtë se ku ju jeni këto, mu për më do këtë vetja dhe mu i malë tash, se jem ka rri me njerës të më dhajtë, me njerës të meqëm, me njerës dishëm, se kanë punu në Amerikë, kanë kryu jetë në Amerikë, edhe kanë maj e mira e tanat mira mashtë, se i kanë eduku fëmijën e vetë, i kanë gjuhë fëmijën e për shkolla, sot shumë fëmijë për njëve shka e në këto, janë doktora, inxhiniera, në tana drejtimet janë shku fëmija tonë, sot përshtau në dhe jam kënarë, se jam në Amerikë që 30, po bon 33 vjetë tashtë e majë, edhe kjo është lumëturia jeme më madhe. Unë vetëm të faleminderit shumë për këto emocione që i dhave, për këtë fjalë të bukur që i dhave, për familjonin tënd edhe me të ishte interesant se mos takimi për shumë vite e ka edhe atë ngrohtësinë edhe atë falënderimin e vetë familjare. Faleminderit juve, faleminderit për juve të gjithëve. E inshallah do Zoti takon pak me dashuri me respekt. Bacalek, me të vërtet, onë esha ullën pranë juve, edhe ju filluat me të regoni pak një historit juve në arritja, ardhja këtu, sakrificat e tua, punët e tua, kontributin tëndë. Dhe një që shka du me të pyjtë sonte është se si unë djeve pranë kryetarit të komunës të Klinës, edhe unë të falemderoj që kjo ardhën edhe je i pranishëm me neve këto. Falemderit shumë, bëjë mirë që e përstërit e këtë rast. Unë jam shumë i knoqën që sëtë mërë pjesë, me gjithë se më ka thonë shpesh herë, që jam të arën këtë vjetë, në vjetën tjetër, po punët të tina nuk e kanë lënë për më ardhë, e kësa e radhe, ja rritë i martu, kam mërë vlohën të më ilë me vete, me për cilë se i kemi bërsh kryetarit komunës, pse i kemi bërsh, pse ne jemi shumë të knaqen me punën dhe veprimin e tina që i ka bënë komunën e Klinës. Do e të pësë se sa po më burësh, edhe si ma përshkruun këtë segment që u folë aq bukur, aq mirë për kryetarin edhe për punën e tine për dy mandate që është kryetari komunës. Unë jam shumë i knoqën. Kjo ishte ende në dhëndë ku isha unë profesor në gjimnazë Luqë Brekoq, Klin. Edhe nëjse kohët kalojnë. Kur kjo e ardhë në pozitë që të bëndë kryetari komunës, që vërtet e ka meritu, po puna ti e vërtet, që i ka dhënë me gjithë shpirt, e kam djollë në vllaut, Nipin, që punën për ta, në komunë, edhe që ka flet aje për ta, se punë se si i banë kë, sa kontributin e ka dhënë për komunë e të lindës, është punë shumë e mëllë, nuk e bia për mëjnë ta. Po për shumë mirë, bashkë të vështë? Është punë shumë e mirë, edhe që ka është me rëndësi, unë jam, jo beshë unë, po keqë ka jemi në këtu, që jemi ardhën për jasë e anë, për komunës lindës, ne e kemi pritë me zemër, dhe jemi gëzuar që kjo ka ardhë sëtë, me në bashkangjit, e të tregojnë të bërtetën se qka kjo ka vepru, qka ka ponu. Ndoshta, a nuk e din, sa na kemi për cilë. Po ne nuk kemi po asë një loj gabimi deri me sëtë. Kështu, e kemi logaritë se kjo duhet jetë kryetari maj mirë i komunëve të Kosovës. Pse, nuk është vetëm përgaditja e ti shkencore që e ka, po është edhe përgaditja ti mendore që është shumë i legjeshëm, shumë i urt, shumë i praneshëm, i atër njerëzit, atër kjo ka sukses. E ata njerëz që flasin kesh, është një gabim shumë i malë.
ky ka merit. Kryetari i komunës Klins është diçka shumë e vogël. Dhe nuk, me qenë kryeministri i Kosovës, ky kishte me qenë shumë i suksesshëm. Pse? Bota perëndimore kishin me pranu se ky ka një kulturë, ka një vizion, ka traditë, ka edhe burni. Atëherë, kësi në lloj njerëzish nëna duhen në vend të kyçen, pushtet për me drejtu, që edhe rinia e dojnë. Rinia e Kosovës, e së mëndoje e komunës Klins, ta të bukuri që e bojnë në për rasat festave, për kryshlindje, për festa ndryshme i qesin ato lullet bukura, ato drita, ku ki pa ma bukur? O knasi shumë, unë i për cili, vazhdimisht, e diri gjojnë, lau tam, si kini mujt me bo kështu. Kryetari ka dëshirë i bo gjitha këtu, na i bojmë, punim bashkë. Kjo është gjithmonë në teren. Atër kjo ka luz e livdoj, nuk e livdoj, po i adha merita që i ka kjo. Atër s'kam shka flasë më tepër, se nështë po e tepëroj. Po i falëndrej, po i falëndrej shumë, për pjesëmorën e juaj, kjo që ne tonë të po morim pjesë me për cilë kryetari, ne kemë dëshirë që edhe një herë, edhe dy herë, tri herë më ardhë me na vizitu, se atër e jemi të lidhëm ma shumë. Falënderit shumë. Falënderit shumë edhe ishte kënaqësi që ishte. Falënderit shumë. Me mu këto, së bashku, e kam një mik të mirë, një mik të çmuar, me qenë se gjithmonë na shkëmbejmë në Facebook, edhe gjithmonë kur shkruan ti me mu, unë i shikaj ato libra të bukura, ato shkrimet e tua të bukura, një publicist, një shkrimtar, një person, me të vërtet isha duke shiku parëzit, edhe duke ndëgjuat bisedën tane, atë përmbledhën e bukur që thave reciproke për shkrimet e tua edhe për librat e tua, që tjetë një promovim gigant, edhe tjetë një promovim, si që dohet me një fjallë populore, të bashkojsh të gjitha trevat e të jetë vetëm një. Si e me ndovë? Të dhe mirë se kjo ardhën, mas pari. Falënderit, është nësia ime të jam në para televizion të tuaj, një televizion që në mërgatën shqiptarë është një ndërë matë të shqyqëuarit dhe sa i përket krimë të arisime, kam fillu shën nga fillimet e viteve 80 aty edhe këtu që kam vazhdu vazhdimisht. Vendi jonë, komuniteti jonë e Amerikë, ka nevoj për zhvillimin e artit, letërsis, ka nevoj për sjellën e kulturës nga vendet tona, nga gjitha si Shqipëria, Kosova, gjitha trajva tjera. Ju sot u motivuat dhe me qenë se ju jeni shumë vite këtë në Shtetet Bashkuara të Amerikës, edhe më në fond, kur ndëgjonte në vendin tonë, se vendin e juaj, në vërtet, vendin tonë, si po buron, si po hec vendi për para, edhe kur e ka një kryetar të mirë ose një bashkëpunëtor që punon për vendin e vet, si ndjehesh ti, sa e pashë fytyra juve sot ishte vetëm në buzëqeshje? Është kënaqësi e madhe se e gjithë mundi i shqiptarëve në vendlindje, po gjithashtu edhe shqiptarëve se në diasporë. Është mirë se të korët me suksese, sepse suksese që të vendazhva atje, si dhe tona këtu, jënë të përbashta. Jënë të gjithat një qëllimi se vendit të hecë për para, dhe të hecë për para, e këtu se kur ndizhoj që prisit e vendeve tona, udhëhesit e komuna, udhëhesit e institucionet të ndryshme në vendin tonë, ishojnë gjanat për para, jam shumë i lumtum se aty e shosi vendi po hecë për para dhe gjithka e shod një armërit sigur për vendin tonë. Janë shumë të mira që na i shohim në vendin tonë që po hecën për para, edhe pse nga dashuria ndaj vendlindjes, nga dashuria ndaj atë dheut, kur nuk që jemi ashknasën me thonë plotësisht që diçka po plotësohet e plotë, po vendi ka hecë për para, vendi është mirë, jonë ka
bëjnë progresin në gjitha aspektet, si në ato ekonomike, politike, me gjithë se në gjithë që ka, po duhet me kuptu se në një jemi një shtetë i ri, nuk jemi një ndër shtetët që ka një bazë të vjetër me një shtetësi, po tash edhe pak me e festojmë 16 vjetorin e pavarësisë, që shfrytëzoj rastin t'ja uroj gjithë shqiptarëve në Amerikë edhe gjithë kajon që pavarësia e Kosovës është mbarë kombëtare, nuk është e vetëm një rajoni, nuk është e vetëm një vendi, po është e mbarë kombëtare. Andaj, i uroj gjithëve që mbetësia e Kosovës është një ndër mbetësitë, një ndër aktet më të mëdha prej kohës Gjergj Kastriotit e pavarësisë Shqipërisë e deri më tani. Zoti Pren, unë të falemderoj shumë që ishe me Noli TV edhe kështu që të ndëruar dëgjues së shpejti do të shkojmë te Prena, se me qenë se Prena ka një bagazh aq të madh dhe ka disa projekte dhe plan programe të punimeve të librave që është duke i shkruajtur, edhe besoj që do të kem të ta zhvillojmë një intervistë edhe më të bukur edhe më të gjatë, se ka çka flet ky, por do të them për punën, rrugtimin e jetës tine dhe punën e tine. Pra, unë të faleminderit shumë sot që ishe me mua dhe së shpejti të shihemi së bashku. Shumë faleminderit, jeni i mirë se ardhën. Është knasia ime se isha tani në prezencë me ju, po edhe në të ardhmen jam i gatshëm çdo kohë të bashkëpunojmë dhe ashtu se vlerat tona kombëtare të shohim të gjithë së bashku, se kur jemi së bashku janë më të plota, janë më të fuqishme dhe më të suksesshme. Ju faleminderit shumë. E pra tash te jemi në fond. Pasi që jemi në fond, gjithë çka mbaron me ëmbëlsir, apo? Gjithë çka mbaron me ëmbëlsir. Ju pash unë sot juve, do me thonë në dy pronarët e lokalit, Tarantela. Tarantela. Edhe nuk e di se çka keni bërë sot, por me këtë ushqim të bukur që keni bërë sot ju, dhe e keni pritur kryetarin e komunës juaj, pash që përgatitja juve ishte diçka një mënyrë shumë special që tojnë, edhe shumë e veçant. A e bët këto vetëm për qashtet të kombit, a e bët këto që gjithmonë një bëni njerëzve që vinë këto? Unë qumë pra Nikola, si edhe të më prezentume me vlanë Polin, vim nga mërdita, jim mërditorë dhe na brez pas brezi, kem traditë mirëpritjen, por për me pas një kryetarë të komune dhe zënun Elezaj me gjithë punën që ka bëraj për kombin, për komunën tonë, për gjithë shqiptarizmin, është në më thonë, nuk është kurgjo, në më thonë, është e veçantë. E veçantë, është pa mundshëm për me, në më thonë, me bara speshën me bon, për me aplicu. Mase jem të ushim, edhe po pyta për ushimin, edhe i bënëm disa inserte në kuzhinën e juve atje ku ishi duke punuar. Sot ju keni sjellur, keni sjellë diçka të veçantë. Kemi pasë keni sjellur mish të pjekur të qingjit. Po. Kemi pa që keni sjellur mish të pjekur të veçantë, edhe ka pasë ndryshime të picave. Dhe Qa ka pas jetër sanë, diska që me të vërtet ishte shumë ushqim me shi edhe me kalorish. Faleminderit. Ato pjatat që kem në zakonisht në Italian restaurant vinë me cold plates, me cold antipasta, gjithashtu për cilëmi me hot antipasta, me kalamari, jem njohtëmi me wings, gjithashtu jem për 30 vite në këtë lokacion, do më thonë... A ka mundësi me nëjë të regu edhe emrin lokacionit, numrin lokacionit, numrin telefonit, gjithat me këtë uaj? Po, këtu jemi në Nyack, New York, adresa është 128 Main Street, thirët Tarantella, Italian Restaurant Pizzeria, edhe jemi për referi me, do më thonë, fillim të Rockland County,
të më thonë gjithë këto mirëmi me pizza, restaurant. Së fondi, unë duhet të përmbylli me këtë. Duhet t'ju them faleminderit shumë për këtë përgatitje, për këtë mikpritje që keni bërë, për, jo vetëm për kryetarin, për të gjithë njerëzit që ishim të ftuar këto. Me të vërtet, ky ushqim na la një përshtypje, një shije të bukur, edhe mbas shijes ishte edhe mikpritja. Faleminderit edhe gjithashtu edhe pjesëmarrja juaj në këtë gëzim, për ne është një gëzim si vjen një kryetari komune na viziton, edhe gjithë çka ka bën për komunën tonë, nuk është shumë, është e pak çka kemi bën për ta. Po edhe ty ta përshëndes televizionin Noli, të rojë sukses, është një punë e mrekullueshme se e bën ti për komunitetin tonë, e të rojë sukses, inshallah ma do të rritësh më shumë e më shumë. Të falenderoj për gjithë kontributin tanë për kombin se të e banë edhe për diasporin të në, you know, shtetet e bashkura të Amerikës, New York, New Jersey, në Kërërikin. Pra, unë duhet të përshëndes të gjithë shqiptarët ku do që janë anë mbanë në botë edhe mund të thamë vetë, jo vetëm shqiptarët ku janë në Amerikë edhe gjithë konë. Pra, unë duhet jam falenderu sot edhe për ndimën e miku temë, është e pa të emrin? Ardianit. Nikolaj. Ardianit, faleminderit shumë, me të vërtet edhe Ardiani është një kamerman, është edhe një pjestar që është banë edhe videoklipe, kështu që do të tregojmë edhe kush është e kësht, pra mirë mbeqi dhe emisionit e radhës me Noli TV. Pra mos të harroni, Noli TV është në kanalin 39 në TV Alp, në platformën, ku dëgjohet edhe në Shtetet Bashkuara Amerikës edhe në Kanada. Pra, mirë mbeqë dhe mirë ndëgjofshim dhe i herave tjera. Okej, okay, pra këto, pranë meje, kemi edhe njerën pjestar të pronarit të këti restoranti Tarantella. Edhe... Po vje pak me kesh, pse me kesh? Gjatë bisedet që biseduam, thua ku më prej flok. Po, është, është. Edhe ke pas një lokal që të ofër dikon. Po. Edhe ke punua për shumë vite edhe ke shitë lokalin. Për shka shitë lokalin dhe pse ju ktheve kuzhinës? Po, lokalin për flok e kam shitë vetëm për shka këse jam... kam marrë pjesë me vlantim në restoran edhe më ka dosht me shitë. Për atë arsye, po për ngryshë se kësha shitë. Mëse jem të darka e sontit edhe më thanë se mishin e kishe pjekte. Po. Edhe më të tregu të drejten se unë gjithmonë e flasë ato qka e ndjej edhe qka e shof edhe qka e provoj. Kështu që ka shumë vite që onë nuk kam kërku aq mish të shishëm si filluam nga mishi qingjit, mishi viqit që ishte aji që u dajke ka pak a pak, edhe mos të flasë për pizzat, mos të flasë për salatat, mos të flasë për gjatë që i kishi pregaditur në nivel të duhet, do me thonë, si duhet në Amerikë, high end, do me thonë në mësë mire. Arsyja ku ishte që e bëtë? Arsyja, unë jam një person i veçantë, një gjonë se e bëjt veçantë. Nuk baj shumë zona, po baj zona të voglë, po veçanë. Kam informat sot, se ti ke punu dhe thuje se gjatë tërë ditën ke bërë këtë pjekin edhe se kam informatën se pjek pak, shika, ashtë mirë, këthen aton, ashtë mirë, këthen këton, ashtë mirë, deri ke orën, natë minutin e finalizimit. Edhe finalizimi jëtë u transformua në shije. Që të gjithë metëm të manitur sëtë. Zakonisht, ka herë delë edhe, kure ke mësafirin e veçantë, delë edhe mishi veçantë. Ka herë si përpjekën, si mësafiri, si mishi. Edhe nështë i sundëm, nështë i ka dollë edhe i veçantë, edhe përshkak mësafiri, se kemë posë te për nderume, e të respektume. Si unë djeve për ato fjallë të bukura, ato fjalë miradije që u dha edhe që zotri Lus tha që i foli për kryetarin e komunës të Klinës, zotri Zenon Elezer, si e mendova ke pas taku në herë kryetarin e joti? Unë kryetarin e Klinës e kam taku në njërën, si dhe në këto blec, dhe minuta shumë shkurt, po me respekt shumë të madhë.
edhe më ka lanë një respekt te për të madh, edhe është një njëri si më të thamë, është i përnitën jetën time, është një ndër kryetarët më të respektuarme se ka mujtë me mendin jetën time, të respektuarme, po për njësënë edhe prapë, se unë bajedhoti me në velinje, bukur shpesh, edhe bisedoj me bashkëdhetarë, me katunarët e mi të fshatit tim, edhe është një prej kryetarëve se ka punu ma shumë ti, ka respekt ma shumë ti, dhe ka dhënë kontributin të qytetarët e të fshatarët njërën ma profesionale dhe ma të mire në ma se mund të jetë. Unë nuk dua t'ju mbajat shumë, edhe dua që për fond t'ju them të gjithë dëgjuesve, ku do që jënë të vinë në këtë restorantin këtu, në këtë vendin e juaj, të shijojnë këtë ushqimin e bukur, të shijojnë, po vetëm mos e harro këtë zanatin e pjekjes të mishit. Nëse vazhdojnë të bësh këtë pjekin e mishit, se që ke bo sot, ju do të keni mundësi t'i bëni edhe 10 restorant atjerë. Po, zakonisht na këtë pjekit mishit e bëjnë, këto nuk e kem gatim të përdiqme ose të restoranit, po kem gatim të shpisa, si me tonë, vesant, edhe e bëjmë për musafirët vesant, dhe sidomos për musafirët shqiptare. Do të tëmë kështo, nëse ju thret drikosh për shqiptarve, të jemi 30 vet, jemi 50 vet, jemi 60 vet, ne i bën një ushim, si kurse që i ke bo sot, a du t'ja u kishe bo? Po, mund për nështi për respekt, po, po. Jo për respekt, po është që është edhe për respekt edhe për biznis me bo se ja vlen me më paguaj mish. Ndejt, po. Okej, okay, unë pra duat të falimderoj edhe ty si pjesë tari pronarit e të këti lokalit të bukur dhe duat të falimderoj shumë që ishe me mua këtu me Noli TV dhe ju uroj suksese më tutje dhe duat të jam një falimderuesi më si Noli TV për këtë mikpritje, për këtë bujari edhe besa me të vërtet jam ndisët shumë i përgjohen jo nga ushqimi, po nga mirpritja nga të gjithat. Po, edhe një falendroj juve për pjesëmarrjen e kësaj nate, edhe me shumë respekt juve kryetarit e ton bashkëtarëve edhe ka një këtësia imja e veçantë si ju kam pasë mësafirë të mitë në këtë natë. Pra në të ndëruar dhe gjuhës ku do që jeni, me të vërtet gjithmonë shqiptarët e tonë, gjithmonë japin atë kontributin e vetë, japin atë mikpritin e bukur që e bojnë për njerëzit e tonë, dhe me të vërtet është knatësi e madhe që të ndëgjojmë ta njerëz dhe t'i kemë pra nesh për qëto gja në dalin në para, në ndimojnë edhe në vlerësojnë, pa marë parasysh nga mediat e derit e pjestarë që janë qeveritarët dhe njës që kanë e ka një suke. Mirë mbeqi dhe një mramit e mirë, kalonisa më mirë. Alfalas me mbi 200 kanale shqip nga të gjitha trojet shqiptare plus 2000 kanale nga e gjithë bota, gjithashtu TV Alp ju ofron pakon e Digital dhe Tring TV. TV Alp është vetëm një platformë shqiptare që mund ta shkarkoni aplikacionin në Smart TV. Gjithashtu me një abonim shikon në tre pajisje në të njëjtën kohë Falas. TV Alp është vetëm një platformë legale në Amerikë dhe Kanada. Vizito webfaqen tval.com apo kontaktoni në numrin 877 448 8252.